limitume. Duhet grimo... Nejse, mirë Po jam. je larg o burrë tani një dhe ka njerëz tjerë këtu dy. Do më sistemojnë pastaj. Ti s'ke fare. Ti je total bloz. Po mirë apo? Ti bloz. Rogert, vendos mikrofonin. Pas të thoshte kujt. Kujdes blo, blozje vetë. Rogert blozje vetë. Perë. Ti, ti, pa ti, pse ti me kë po merresh ti? Mas ti kryesh. Ah. Mos të nalë dhe njerë, tash i japë që se një. Të natën e kam lënë otafës teme, ju e një. Me zo po pres, se unë do e prit dhe i them, do thojmë prifti, a ka kush gjë, do i them po, une do ta marrë, do hedh në pishinë. E di sa ta ma ty fakt Juela apo jo, dy Juela, di si do të hedhi apo jo, sa t'i vi momenti i parë. Me zo pres. Ua. Çou Kristi, çou. Çou. Shumë mirë rëndë me e hedhë mirë. Çou, çou, çou. Nuk e hedh dot Rogertin. Rogertin nuk e hedh dot, gjithë mund t'i hedh këtu përveç Rogertit. Po, po, po. Çou. Po mirë, se gjithë mund t'i hedh përveç Rogertit. Ping pong përveç... Po, Juel, po. Ti nesër po gjë tjetër? Jo, jo. Çou, Kristi, mos ligju. Çou. Çou, se nuk iket në finale të fligjum, çou. Bravo, Livia. Çou. Çou se isha e pa edukatun, çou. Super. Jo, jo, kujdes, kujdes gjërat e vllajt madh, merri ti kanë më mirë. Prit se ta marrun çka ke ti. A je në ortak, kështu do shkoj në boxer. Rri, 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 rri. Çou. Në boxer. Kam problem unë fort, a di sa problem? Çou se të kena vu shkallët. Çou re. Të kena vu shkallët aty mes, çou. Janë të të prit. Shiu ka pushu, s'ka ujë lulet. Çou. Nëse jam në boxer, me se po le nam. Ma fort mi motë, kujdes se po qon kokën edhe po i bjen. Kujdes se ky një don. Ashtu, kujdes, kujdes me kokën. Ti shif lojën tate. Shif vlla punët e tuaja, o bish. Fleje vlla Shif punët e tuaja. Çou, Kristi. Po vetë se duhet, kam neti orë 10 minuta unë aty tyra. Çou, Kristi, çou, se të kena vu shkallë, çou. Kena vu shkallë. Çou. Vetëm kujdes, mos e maj afër, ashtu. Çou, Kristi.